Partia Demokratike ka akuzuar Bashkinë e Tiranës se ka abuzuar me taksën e arsimit. Nga zona e kombinatit ku rezultojnë të dëmtuara dy prej shkollave, ajo Musine Kokalari dhe Lazgush Poradeci. Ish deputetja Jorida Tabaku tha se nga 22 milion euro taksa të mbledhura në 3 vjet nga bashkia. Asnjë qindark nuk rezulton të jetë përdorur për investime serioze. Shkolla Musine Kokalari duhet të kujtojë gjithve që ka qenë pjesë e programit të adoptoj një shkollë nga bashkia e Tiranës, e programit korruptiv që Partia Demokratike ka denoncuar, ku oligark ndërtues të ndryshëm bën investime nëpër shkolla, investime që sharaken në fakt në këmbim të lejeve të ndërtimit dhe siç rezulton sot, të gjitha këto ishin fasadë, njësoj si puna e bashkisë, ishin thjesht propagandë, ishte thjesht një lëryrje boje që me tërmetin e 26 nëntorit i nxori me të vërtet bojën punës që bashkia e Tiranës bën. Sipas Tabakut, shumë prej banesave në zonën e kombinatit nuk janë verifikuar nga ekipet në terren, duke i lënë qytetarët në çadra.